një oratori. Me çmime tulta si gjithmonë, se Unë jam totalisht kundër Shpendit kur thotë që mund ta humbim këtë betejë, se unë nuk shoh asnjë shans që ne kemi shans ta humbim, për shkak se kjo betejë është betejë për ndjetesë, nuk është betejë për një variant. Domethënë, neve s'kemi alternativë përveç se ta fitojmë këtë betejë. Për këtë s'jam bërë që thotë edhe varianti i humbjes. Ka Shpendi nuk do shesë as para, edhe as Libes do i bëj kaush. Vlla, unë mendoj, shikoj, unë futem lojë me skenarin më të keq vlla, pastaj është qarë, ç'a fiton e ke plus, shijon më shumë vlla. Ai skenar s'ekziston fare. S'ka skenar të keq. Skenari i keq është vdekje, është vdekje. Po ç'a nuk bën për vdekjen. Po ç'a s'bën vakim avokat? Ç'a nuk bën vakim? Si të zhdukur ti për shkakun? Rama, Shqipëria diket, Rama krijet, a kupton? Jo, se shohë shumë. Si e shef ti? Rama bën sikur krijet. Është nga ato sikur. Është sikur sepse ka nevojë të tregoj vetëve që unë kam akoma situatën në kontroll. Ka nevojë të thotë vetëve që unë jam pushtet. Ka nevojë të thotë ushtarëve të vet që mos më braktisni, që jam akoma pushtet. Është gjitha një operacion PR-i që erdhi se rezultati gjithë budalliqeve që bëri në fazën e parë të protestës, ku gjithë e kuptuan që ai ka marrë fund. Edhe tani po përpiqet të menaxhojë situatën, thotë jo, më thotë unë jam prapë i fortë. Është gjitha një mashtrim kështu masiv. Nuk është e vërtet fare. Po si e shikoni për shkakun, avokat, domethënë si mund të vë kjo gjë për shkakun. Kjo protestë domethënë si do ngrihet në Unë besoj që protesta ka disa defekte, të cilat janë të korrigjueshme dhe i përkasin 3 javë në vazhdim. Pra nga hëna që vjen deri ditën e javës së parë të shtatorit, janë 3 javë të bazë që kjo protestë do kapi vetëm. Do kapi vetëm mesazh, në objektiv, në qëllim, në projekt. Është faza më e rëndësishme për faza si do menaxhohet opinioni publik. Dhe për mendimin tim, ekzistojnë gjitha shanset që kjo protestë i ketë bazat reale të krijimit të optimizmit, të një agjende konkrete, të një plani konkret, të një kalendari që nuk është thjesht me ditë dhe me datë, por është me objektiva dhe me përballje dhe me vijat kuqe që nuk vinë si pasojë e datave, por vinë si pasojë e veprimeve, palës kundërshtare. Pra në qoftë se pala kundërshtare do bëj X veprim, do kemi këtë përgjigje. Nëse do bëj X veprim, do kemi këtë përgjigje tjetër. Për shembull, për ta bërë më thjesht, që në fillim podcastit. Nëse Rama çon në parlament ligjin e shitjes tokës tuajve, që është ligji që përcakton që çufot do të marrin gjithë tokat bujqësore të Shqipërisë, është ligji për tokën bujqësore. Në atë moment nuk ka vend më për diskutime paqësore, jo paqësore, protesta, jo protesta. Në atë moment është shpallur luftë. Në atë moment ti e kupton që po e mirë aty Rama në parlament atë vendim, presidenti do ta zbatojë. Në moment që ajo zbatohet, pra vendi fletor rezultat, automatikisht në të rrisë në Shqipëri, pjesë më e madhe e toka bujqësore kalojnë duart e kolonëve izraelit, që do të thotë ti të bësh 100 revolucione, 100 protesta, 100 rrëzdime të qeverisë, nuk kanë asnjë vlerë më, sepse sipas drejtës ndërkombëtare, legislacionit ndërkombëtar, në moment që një huaj ka bler tokë me ligjet e Shqipërisë, ai do gëzojë tokë për 1000 vjet. Pra, këtu nuk ka kush t'ia marrë më tokën. Pra nuk kthehet më mbrapsh. Që do të thotë ti zyrtarisht ligjit miratohet. Në atë moment ti e kupton që Shqipëria ka marrë fund, është pushtuar. Dhe në atë moment ti e kupton që vetëm alternativë që kesh të losh luftën, në kuptimin literal të fjalës luftën. Pra, ky është një kalendar, ky është një agjend. Nëse ai e bën këtë gjë, ne do të kundërveprojmë. Si do kundërveprojmë? Do ketë njerëz, trima, të cilët do duan Shqipërinë pa sa jetën e tyre. Dhe dinë që nuk ka më Shqipëri të nesërme. Ne do luftojmë për Shqipërinë, dhe nuk ka rëndësi që kam përballë, po do luftojmë me jetë. Unë për shembull e kam deklaruar. Ditën që ata do e bëjnë këtë gjë, ky punë ka fund, ne kemi marrë fund. Në atë moment nuk ka humbi avokate. Edhe më kishe premtuar që kam gjetur sot një lokal për kokë të internetit. Është të dhjefsha Elon Musk. Edhe e mbajti fjalën. Nuk është se nuk e mbajti. Por juve mos harroni. Po lufton.
Po lufton, po. Është në luftë. Po ju mos është në harroni, luftë. mos harroni, sa vete jemi online. Mando të sa like jemi, të lutem. Më qëndro live gjithkohë se ti e di që unë bëhem klaustrofobiku, nuk shikoj komentat. Duket vetë si në errësirë. Duket vetë si fantazma e gjyshit. 353 veta online. Sa minuta ka qenë filluar? Telefoni më bëri një reng të çuditshëm No. tani. 9 minuta që ka filluar janë 353. Më bëri një reng shumë Sa like çuditshëm janë? tani. Sa like janë? Nuk ka Mando? bërë dhe para Po leket si shoh dot këtu te studio. kur ishim bashkë. Nuk i pet do të studio. Po unë e di shumë mirë domethënë që nuk janë as 100 like, e ndjej domethënë që nuk janë as 100 like, kështu që ju lutem të dashur miq, shikojeni dhe bëni like, gjithashtu mos harroni të dërgoni donacione në Tru Podcast Media dhe u bëj një thirrje të gjithë atyre grupit çerrave që ekzistojnë nëpër WhatsApp, që mos harroni që mua mbi të gjitha screenshot ato idyllige që toni, ju jeni fansa. Jeni disa fansa të mirë që merrni jo po vendosi banin jo po të gjitha, te ky bani këtu poshtë mund të dërgoni donacione për inat të këtyre çerrave që kanë hapur grupe WhatsApp që merren me podcastet dhe studiojnë, që na kanë ardhur informacionet. Edhe do na vinë gjithmonë informacionet. Kështu që çerrat e vegjël, keni material tash. Shpeni nuk rri serioz për të parë kamerën, shpeni është serioz. E din ata që më njohin sa serioz jam unë, kështu që vazhdoni na ndiqni me avokatin dhe për aq kohë sa na ndiqet dhe thoni idiotliqe nëpër grupet e WhatsAppit, mbani edhe një laps dhe një letër, dhe mësoni ndonjë gjë nga ky burri këtu dhe nga ky djali këtu, se ndoshta ju duhet ndonjë gjë për të zvetnuar atë ignorancën që ju ka kapluar. Kështu që të dashur miq, mos harroni. 410 veta live, 113 like. Shumë bukur, 410 veta live për 10 minuta. Ju falenderoj të gjithëve, ju lutem digjeni butonin e like-ut sepse na ndihmon për algoritmin dhe gjithashtu diasporës shqiptare, por edhe shqiptarëve të cilët përdorin VPN, ju ftojnë që të bëni donacione në podcastin ton sepse është e vetmja formë ose mund të jetë forma më kryesore e financimit të këtij podcasti. Kështu që ju falenderojmë paraprakisht nga që nuk ju ndjekim, do t'ju kujtojmë hera herës për ato që neve i quajmë indulgjenca, dhe juve që nuk e kuptoni indulgjencat janë disa fermane, le ta quajmë, janë disa shkresa në kohën e rilindjes europiane ose më saktë para kohës së rilindjes europiane, në kohën e inkuizicionit, që bëhej në atë kohë aso kohë nga papati, i cili ishte një shtet politik, jo papati që ne njohim sot që është religjioz dhe është vetëm bazë e besimit kristian. Atëherë ka qenë institucion politik që vendoste njerëz në turrën e druve, që i quhen shtriganë të gjitha me radhë. Është një epokë e së ndërtimit të kulturës europiane katolike, normale është një stad zhvillimi. Dhe dilnin disa priftërinj që thoshin sa më shumë të kërcasi e holla te kjo tenxhere që ju kemi vendosur para, ne ju japim një indulgjencë, ju pastron shpirtin. Ose do shkoni në Jeruzalem dhe do pastroni shpirtin atje, të vriteni për kryqëzatat. Në këtë lloj forme, unë si njeri që e dua sarkazmën dhe autosarkazmën, e kam marrë si nocion nga mesjeta e hershme, nga mesjeta e errët, atë termin indulgjencë, dhe duke e quajtur indulgjencë në Tru Podcast është juve dërgoni para dhe neve ju shesim të vërtetën të amballazhuar me mashtrim. Pra kemi bërë një lloj kombinimi midis asaj që ka ndodhur në vërtet dhe e kemi sjell në mënyrë sarkastike në Tru Podcast, meqense ne jemi ishulli i të mençurve. E kemi quajtur veten ishulli të mençurve dhe me do e mos tu ka njerëz që e konceptojnë dhe njohin historinë dhe e dinë historinë sepse na keni lënë pa fjalë me njohuritë tuaja historike gjatë një viti e gjys apo një viti e 7 muaj që kemi këtu, pothuajse çdo tente me avokatin për të diskutuar për lloj-lloj temash, tema të cilat kanë qenë tabu dhe vazhdojnë të jenë tabu në Shqipëri. Ku Shpend Gashi dhe Altin Goxhej kanë thyer tabut dhe i kanë pararendur të gjithë dodhive që sot neve po flasim dhe ndjem rrezikun, siç është kjo shitja e tokave të huajt që pëllisnim. Sot më ka shkruar një mikesha jon avokat, nuk ta thon dot emrin, është e famshme, se si ka marrë leje për ta thënë emrin, se mos i prish punë. Dhe më ka thënë, thoj avokatit që kishte drejt, ky vend ka marrë fund të shitur. Nuk e kam besuar në fillim, më duke shumë hiperbolik, tani që po e shoh me sytë e mi, po e besoj. Ky që avokat është shumë keq kur ti duhet të jesh i kënaqur me arritjet e tua sepse ti parashikon fatalitete vëlla. Është e tmerrshme ti, domethënë për ty duhet lutesh që mos gëzosh, mos të kesh drejt.
Jo, unë e kam thënë këtë që është trishtimi i madh, ke drejt. Është e tmerrshme sepse viktima e parë janë vetë, e të pasurit drejt. Pasi ajo që ndodh, mua më efekton më shumë se të tjerët, edhe për shkak të pozicionit në vijën e parë të sulmit, që do thotë edhe rreziku është më i lartë edhe pasurat janë më të mëdha. Problemi qëndron që e kam shpjeguar vitën përpara, edhe këty kam shpjeguar kur kam qenë i ftuar, që raporti im me këtë historinë time të luftës përjetshme etj lidhet me pyetjen e madhe që i kam bërë vetes 2007-2008 kur vendosa ta filloj të luftë në mënyrë kështu. Gjithë jeta ime ishte kjo luftë. Ishte tamam historia se si një burr apo një grua mund të shohë një pedofil që po rrëmben një fëmijë dhe do ta përdhunoj pastaj do ta vrasë. Dhe situata është e tillë që po nuk ndërhyve fizikisht në atë çast, ajo histori mbaron sepse ai fut makinë zhduket dhe ti nuk e gjen dot më. Do të përballesh në atë moment. Pra duhet ta bësh këtë punë, ose do rrish, nuk do bësh asgjë dhe do të jetosh gjithë jetës me pasojat e veprimit tënd. Kështu kam parë dhe unë Shqipërinë në 2007-2008 me Axhelën Soros. Dhe e nisa këtë luftë i bindur që nuk mund të jetoja dot me këtë histori, ku të mos bëj asgjë. Dhe të jetoja jetën time, shifja punët e mia. Nuk do jetoja dot, asnjë s'do ta bënte atë me një fëmijë, do shifte që të përdhunoj, dhe pastaj të vrite nga i pedofil dhe të mos bënte asgjë. Do ta vriste ëndra e tij, gjumi i tij, maksimum që do kishte gjithë jetën. Dhe atë që bëron do ta bënte mbase kushdo që të kuptonte problemin. Dhe jam i bindur që sot thjesht njerëzit po zgjohen nga një letargji organizuar dhe po e kuptojnë që Shqipëria nuk ka asnjë shans përveç se të shpëtojnë nga kjo e keqe, duke dalë në rrugë dhe duke hequr qafe të plerë që na ka marrë peng Shqipërinë dhe po ja jep se tush djallit. Në këndvështrimin tim ne nuk kemi asnjë shans të humbasim, sepse vetmja humbje do të jetë jeta jonë. Pra ne vetëm do humbasim jetën nëse do humbasim. Nuk kam më çfarë humbasim tjetër. Kemi humbur të gjitha. Dhe jam i bindur që ne s'do humbasim as jetën dhe as do humbasim jetën. Do ta fitojmë këtë betejë, sepse sado jeti fuqishëm çifuti, më fal, çufoja pas Ramës, Rama është aty përballë nesh. Dhe s'ka çufo që e shpëton. Pasi unë jam i bindur që njerëzit do zgjohen për ditë nga gjumi, dhe një nga detyrat që ne kemi është që këto 3 javë, që janë 3 javë finale për shtetërinë e Shqipërisë, këto 3 javë të gushtit dhe fillimi i shtatorit, pasi do përcaktojnë fatin e shtatorit. Dhe ne duhet japim se s'bëm mesazhin e fortë, pikërisht që do ja dalim. Do ja dalim. Unë jam i bindur që do ja dalim. Dhe jam i sigurt 1.000.000% që nuk ka shans të mos ja dalim, sepse ditën që Rama do guxojë të çojë në parlament ato ligjet e vijës kuqe, atë ditë ai ka shpallur luftë zyrtare, jo protestuese, po popullit shqiptar. Dhe jam i bindur që Shqipëri ka patriot, jam bindur se mos do tremuaj, jam bindur që ka njerëz që ja duan atë dheun, e duan shtëpinë, e duan familjen, po duan shumë Shqipërinë. Dhe janë gati të japin dhe jetën për vendin e tyre, që në fakt është shtëpia e tyre. Dhe sot njerëzit kanë kollaj të kuptojnë që gjithçka, ligji 7501, mungesa e pronës, ligji i reformës agrare 1948-s, të gjitha gjërat që kanë bërë me pronat, legalizimet etj, është një pjesë e një procesi të zhdukjes së dheut në të kombit dhe të vendit nga mendja e njeriu, se kur të marrin pronët i kanë marrë gjithë. Dhe kjo është luftë edhe për pronën. Pra, fitoria e kësaj betejë të parë do thotë që edhe të kthejmë pronën ke Zoti. Sepse ja e kupton të thotë kurse ke pronën. Ja si zhduket prona. Paket malesh, paket fushash, investor strategjik, s'ke pronë. Edhe këtë pronë që ke me copa letrash, kupton e ke një copë aty copë këtu. Kjo është procesi i shpronësimit në kokën e robit që pastaj bëhet i kollajt edhe në pushtimin e vendit. Dhe unë jam i bindur shpend që e ke gabim kur thua ne mund ta humbasim këtë betejë. Ne nuk kemi asnjë shans të humbasim betejën. Ne mund të humbasim jetën, por jo betejën. Po. Avokat, ti ma di më nëcin mua dhe unë si virgjeresh jam pak analitik si natyrë. Do të thënë gjithë jeta ime më ka kaluar në analizë. Biles ka njerëz që orvaten të gjejnë trauma, orvaten të gjejnë një gjë në fëmijërinë time që ka qenë fenomenale, nuk e di. Sot fëmijët kanë fëmijëri aq të bukur sa që ka pasur unë apo ata shokët e mi. Çka kemi bën neve? Kemi qenë një hallk midis Tom Sawyerit edhe Generation Z, se kishim edhe teknologjinë, po kishim edhe karrocat me ato bomblat, apo sanxhakat, apo balonat, apo luni me top zhgryheshin nëpër lagje, çaheshin nga gjunjt.
vetëm analizoj, pra vendos prioritetin mendin time që e India është më e rëndësishme se çdo gjë tjetër sepse është avokati, është audienca, është temë e fortë, mbledhen gjithë. Të njëjtën gjë vëlla bëj edhe me protestën. Pra, kur shikoj disa gjëra të cilat janë disa betejë të humbura nga ne. Për një arsye, sepse në një luftë përmban shumë betejë, disa fitojnë, disa humben, disa tjera dhe kemi të bëjmë me një strukturë mafioze super të kualifikuar botërore. Jo vetëm shqiptare, por edhe botërore, se është Sorosi nga pas, është narkotrafiku nga pas, ja gangsterat nga pas, janë policët e korruptuar nga pas, është vetë Rama një frikacak i ndyrë një krim i cili lëshon jargët e vet apo ato jargët e frikës janë më të rrezikshme nga të gjitha, është intriga nga pas, është edhe pabukësëria dhe mungesa e imagjinatës që duam është nën produkt i këtij sistemi 82 vjeçar. Dhe duke përllogaritur që duhet me bëu edhe një skem po sikur. Pa shka se unë po ta them publikisht Altin Goxhaj, s'ta kam thënë ndonjëherë, po e them sot publikisht. Në qoftë se do ta besoja 99% dhe jo 100%, këtë protestë vëlla nuk do kisha dalë. E besoj me 100% edhe një psikopat si puna ime, besoj 100% diçka që unë kam hije dyshimi për çdo lloj gjë të mundshme në botë, kam atë tisin, më beso vëlla që kjo është shumë shpirtërore, a kupton? Dhe ka disa njerëz, që s'du me bë pejorativ, ka disa njerëz, disa human, të cilët nuk e din rëndësinë e kësaj gjëje, ose e din, po nuk e din që kjo është lufta për 50 vitet e ardhshme. Nuk e din që kjo është lufta fatale e Shqipërisë. Nuk e din akoma vëlla, se është bot trendi, ka vajzat bukra, ka gjona, fama, X-i, Y-i, Z-a, më kupton shpenin? Dhe duke ditur që disa luftra humben edhe nga neglizhenca apo nga si thuash, nga marria apo nga babëzia e disa njerëzve për fama apo për X apo për Y apo se janë të kapur apo janë të bler apo janë shitur apo kush e merr vesh drejt bire shejtan. Na e lexova të mando se lexova dot vëlla, se s'mdel këtu. Po bëja ato për llogaritë domethënë të studioj lëvizjet e Ramës. Dhe unë e di shumë mirë, e kam bindjen që nëse neve e humbim këtë betejë Altin Goxhaj, mirë neve se qa do heqim nga ky. Sidomos ne të dy dhe disa tjera, kupton? Dhe tjerë disa frika unë. Unë thash që nuk e besoj dot se kemi shans me humb, dhe është një pamundësi teknike për shkak se i bie të humbasim jetën. Domethënë, edhe mbase edhe po humbam jetën, prapë do fitojmë betejën. Në kuptim më literal të fjalës. Nuk ka shanse Rama të mbijetojë këtë histori. Nuk ka zero mundësin, nuk ka asnjë mundësi ta fitojë, sepse fitoria e Ramës do thotë që do ekzistojë më Shqipëria. Dhe kjo është kaq e qartë çdo ditë. Detyra jonë është që deri në javën e parë të shtatorit, pra derisa të përfundojë java e parë e shtatorit, pra ditë para parlamentit, nuk do të ketë ngel shqiptar në Shqipëri i pasqaruar për këtë gjë. Detyra jonë është që ne të informojmë opinionin publik në kushte të censure totale televizive se si ky vend është bërë koloni. E trajtuam javën si kaloi, nuk kemi më satelit i Amerikës. Jemi koloni e çufave. Rama e ka shtuar Shqipërinë nga faza A, që ishte të qenit sateliti i Amerikës, e përcaktuar që në thënjishin, në fazën e re, ishte koloni e plot e Izraelit për të shpëtuar nga Amerikë. Pasi si që pa, Rama dështoi për të bërë lobim në Shtëpinë e Bardhë dhe për këtë arsye shkoi e çoi Shqipërinë më njëherë në Izrael duke shpëtuar një procedurë 15 vjeçare në një vit të vet. Dhe veprimet që po bën Rama janë të detyruara në shpejtësi e sipër, për shkak se duan përzënë urgjentisht shqiptarët që pas zgjohen. Tash çështja që shqiptarët u zgjuan dhe e kuptuan, dhe çdo ditë po zgjohen dhe po e kuptojnë. Detyra jonë është të bindim çdo shqiptar që në qoftë se ne nuk heqim qafe Ramën, do të heqim qafe veten. Dhe tashmë pronat tona, shtëpia jonë, toka jonë, ekzistenca jonë në këtë vend është bërë antagoniste, o ne o ata, nuk ka rrugë tjetër. O Rama o ne. Tu nuk mund të bashkëstojmë këto të dyja. Dhe në këtë kuptim, unë jam i bindur
që ne kemi luksin që ta fitojmë këtë betejë sepse s'kemi rrugë tjetër.